me inxhinier të specializuar. Në Kancelari Osmani, me së tjerash, mund të gjeni kamera sigurie me të gjithë aksesorët për katës. Tek ne gjeni vegla muzikore të ndryshme, si dhe të gjithë aksesorët për katës, për piktur edhe skulptur. Përveç të tjerave, Kancelaria është një pjesë tjetër ku ne ju ofrojmë me artikuj të shumë llojshëm, pojra printerash, pajisje zyrash të gjitha modeleve, e shtyp shkrimeve, si dhe pajisje për tatuazhe. Ejani në adresën përballë 8 katshit rus, Lagjavojo Kushi, rruga Martin Samaj, poshtë pallatit në Hark. Na vizitoni për të bërë pjesë ofertave pafund. Kancelari Osmani, një store i vërtet. Çdo qytetar midis moshës 40 dhe 65 vjeç mund të përfitojë nga kontrolli shëndetësor bazë pa pagesë. Për të përfituar nga ky shërbim, ju do të njoftoheni nga personeli qendrës tuaj shëndetësore ose mund të paraqiteni pranë qendrës shëndetësore në zonën ku banoni. Aty, ju do të merrni edhe udhëzimet e nevojshme për kryerjen e këtij kontrolli një herë në vit. Në kontrollin shëndetësor përfshihen EKG-ja, kontrolli i gjakut dhe parametrave biokimik, kolesteroli, transaminaza, glicemi, bilirubina, parametrat kimik të urinës dhe kontrolli stresit e depresionit. Pas mbërritjes në laborator, kampionet regjistrohen në bazën e të dhënave të programit SIE dhe shpërndahen sipas departamenteve përkatëse, ku analizohen brenda ditës nga një staf i specializuar mjekësh dhe teknikësh laboratori. Pajisjet laboratorike dhe reagentët janë të markave zviceriane Roche dhe amerikane Abbott, lider botëror në fushën e laboratorëve diagnostifikues. Çdo analizë kontrollohet dhe firmoset nga mjekët përkatës të çdo departamenti. Menaxhimi i të dhënave dhe përgatitja e seteve të përgjigjeve kryhet nga operatorët e logjistikës në laborator. Në rast se vërehen parametra me vlera kritik që përbëjnë rrezik akut për shëndetin e shtetasve, mjekët e laboratorëve njoftojnë personelin e qendrës shëndetësore për këto anomali. Pas njoftimit nga personeli i qendrës shëndetësore, ju duhet të paraqiteni për të tërhequr përgjigjet e analizave, si dhe rekomandimet e mjekut të familjes. Pasioni për gatimin më të lodhë dhe në dorë. Do të gatuj me mbretin. Orizi është i preferuar im, sepse gatuj jo vetëm shijen tradicionale, por të nxitet edhe fantazinë. Çdo pjatë duket e mrekullueshme dhe secila shijon në mënyrë të veçantë. King, cilësia superiore.